Me spektator, koncerti tradicional I shtrausve I erdhi sërish globit ditën e parë të vitit, ashtu siç bën që prej dekadash pa ndërprerje, pavarësisht gjurmëve të pandemisë në maskat e spektatorëve në sallë. Bashkë me shikuesit kudo në botë, shikuesit shqiptar patën traditën e tyre të krijuar dhe mbajtur si markë brenda vendit nga televizioni publik shqiptar. Rekordi I shtrausve shënuar në një nga koncertet edhe me shpirtin shqiptar me violinistin Shkëlzen Doli, gdhendi një tjetër ditë të parë të vitit me muzikën nën baketën e Daniel Barenbojm. Për herë të tretë si dirigjent në ngjarjen më të ndjekur të muzikës klasike në botë, Barenbojm futi në ritëm dhe muzikë gjithçka interpretative të krijimit që ka kaluar shekujt, pa nguruar të bëjë nota dhe muzikë edhe në hapjen e shampanjës. Por edhe një fishkëllim orkestrale. Gong. Këngë orkestrantësh në vend të një kori. Edhe kur muzika nuk është as pak surprizë në rastin e Danubit Blu apo Marshit Radeckit, dirigjent që prej 1989-s dhe më parë pianist që prej 65-s në Filharmoninë e Vjenës, drejtori përgjithshëm muzikor I Staatsoper Unterlinden dhe kryedirigjenti përgjithshëm I Staatskapelle në Berlin, Barenbojm nuk sfidohet nga rutina, përkundrazi formulon kureshjen se si do të jenë këto pjesë, kur 80 vjeçari mjafton të shohë se si ekzekuton frymën e tij orkestra më e klikuar e botës bashkë me ditën e parë të vitit. Dhe ngjarja që vjen live në mbi 90 kanale televizive publike nga Salla e Art e Vjenës Muzikverein, duke përfshirë Unionin Evropian të Transmetuesve Televiziv, EBU, realizuar si produkt nga televizioni austriak me 16 kamera nga të gjitha këndvështrimet, ishte këtë vit edhe spektakli I rrallë I fonisë që bëri të dëgjohen live nuancat më të holla interpretative, si ato të një cilësie regjistrimi. Me Barenbojm, Filharmonia e Vjenës interpretoi të gjitha kushtet e mesazhit urimit, dërguar botës për të shënuar shpresën, miqësinë dhe paqen. Die Philharmoniker und ich wünschen Ihnen allen Prosit Neujahr! Frymëzim I madh e kemi qenë këtu në këtë ditë dhe të bëj thirrje për bashkim përkundrejt ndarjes që kërcënon ky virus I tmerrshëm, ka transmetuar në mesazhin tradicional të vitit të ri Barenbojm.